الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الهاشمي المهدي الكريم. In the lower desert among the flags of the Prophet Muhammad Mustafa عليه السلام është gjithmonë diçka shumë emocionuese. Ta përshkruash atë është me të vërtetë e vështirë. Askush nga ne nuk e ka parë Muhammedin عليه السلام, por të gjithë kemi mallë për njeriu më të veçantë që Allahu ka dërguar në mes e njerëzimit. Dhe ai ishte një njeri besnik, ka shi çdo kuj, e sidomos ka shi persona me që respekton. Besnikëria e tij dhe sahabëve, shokëve të tij të dashur, është madhështore. Ai alayhi salam u gjet në miraj, por ditë të rikthehej përsëri në mesin e shokëve të tij. Kështu, një ditë, duke u kthyer nga një udhëtim, ndalon për të pushuar profeti alayhi salam dhe shokët. Pa prit mas i dërguari Allahu, drejtohet në horizonti dhe jep një selam. Një selam që duke plot mall e ngarkuar me ndjenjën e mirënjohjes. Sahabët hapitin në të veprim dhe e pyesin të dërguarin nga Allahu: se kë po përshëndet? Muhammedi alayhi salam i përgjigjet duke thënë që po përshëndeste vëllezërit e vet në horizont, po përshëndeste vëllezërit e vet. Ndërkohë që Arabia nuk dinte të rreshte dhe kurreshtja sa po vinte dhe po shtohej, e pyesin përsëri: pa nuk jemi ne vëllezërit e tu, po i dërguari Allahut? Pa dyshim që ata ishin vëllezërit e tij. Ata ishin bashkëpunëtarët e profetit alayhi salam në çdo sprovë, pavarësisht vështirësisë. Ata nuk i thanë asnjëherë në jotë të dërguarit të Allahut, ndërkohë që profetët të tjerë të mëdhenj, si Musa alayhi salam, ishin përballur edhe në momentet më kulminante me refuzim nga populli i tyre. Kurse sahabët ishin krenë ndryshe. Ata dhe gjithë shka për profetin alayhi salam, ashtu si që dhe aji dhe gjithë shka për ta. Pra ndaj ata u shtandën për profeti alayhi salam dhe këtë përgjigje, si u përgjigje? Jo, e zotë. Juve nuk ju kam vëllezër, juve ju kam shokë. Vëllezërit e mi janë njerëz që do të vijnë në të ardhmen dhe do të më besojnë mua, do t'i besojnë mesazhit tim, do t'i besojnë Kur'anit, pa më parë do të më besojnë mua, pa më parë ato alayhi salam. Kjo ishte një shtangje, por ishte e mrekullueshme. Ata u çlirëruan kur dëgjuan këto fjalë. Pa nëse çfarë ndjenjë është provokuar në zemrën dhe shpirtin e profetit alayhi salam. Pa nëse çfarë mund të ketë parë sytë e tij pasi Allahu ka hapur perdet e sufshetës. Mund të ketë treguar atij besimtarit që kushtoi xhamit për të lutur Allahun ta azza wa jalla. Dhe ky ishte një siharic që kjo fe do të mbijetonte e do të kishte ndjekës edhe pas largimit të dërguarit të Allahut nga kjo dhunja. Zemra e tij u gufonte dhe mallte dashurinë. Arsa i, sallallahu alaihi wasallam, nuk përmbajt dhe shprehu selam në horizontit. Shumë të dashur besimtarë, për kë ishte kjo dashuri dhe kjo mirënjohje? Ishte për ju? Ishte
supernatural. Që kemi u drejtuar horizontit dhe kërkimi kërësore të vetura të besimtarëve. A i tregojë besnikërinë e ti për para se dhe të vinë, e tregojë me fjalë, me mënyrë të drejtë për drejtë, por e tregojë edhe me jetën dhe veprën e ti. Dhe gjithë shka, që mesajët të mbërrinë të këne, dhe ka shikë të rëndinja për pastra që vinim nga thelësia e shpirtit të një profetit, të një njëri të përzjedhur, nuk mund të gjene që tjetër dhe se dashuri dhe besnikëri të sinqerë. Dashuria është para në fisike e gjithë jetës. Zoti na deshi pa na krijoi, na deshi pa na dërgoi profetin, na deshi dhe na dërgoi Muhammedin alayhiselam, edhe ne duhet ta kemi të ndjenjë dhe mund dëshmojmë që e kemi. Por e rëndësishme është ta mbjellësh të vendin, kohën dhe mënyrën e duhur. Pasi ta kesh mbjellë, nuk duhet ta praktikosh atë, por duhet të kujdesesh, ta pastrosh nga barrat e dëmshme, ta kujdesesh, ta pushesh e ta rritësh në kujdes. Kjo është dashuria e vërtetë e besimit. Është dashuria që ne kemi për Allahun dhe profetin e tij të dashur alayhiselam. Në Kur'an thotë: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Suaj i të drejtoi profetin alayhiselam. Suaj besimtarë, suaj njerëzve, nëse e doni me të vërtetë Allahun, atëherë më ndiqni mua në mënyrë që Allahu të ftojë. E kështu t'ju falë mëkatet, sepse ai është falës dhe është mëshirues. Kjo do të thotë që rruga që të shpije në dashurinë dhe të kënaqësinë nga Allahu të kalon nga dashuria dhe profetit alayhiselam. Ta duash profetin alayhiselam, sepse ai është mësuesi i një personi. Na mësoi kush është krijuesi. Na mësoi edhe Kur'anin. Na mësoi gjithsinë çfarë kuptimi ka ajo, kuptimin e jetës. Në të rëgojë mundër e drejtë dhe mënyrën se si arrihet në mëtunia, si në të botë, po ashtu edhe në botë tjetër. Ta duash profetin alayhiselam, por si miku i ti i ngushtë e Bubekri radhiyallahu anhu, i cili edhe në momentet më të vështira i qëndroi pranë, Me gjithë se si rezultat të torturua e u dhunua shumë herë nga armiku, ndërkohë që ai thoshte, a do ta prisni të njëri, vetëm se po thotë, që Zoti im është Allah, a vritet njëri se thotë, unë i besoj kësaj, si Bubekri radhiyallahu anhu, i cili në momentin që u përmend pas asaj torture të rëndë, me të cilën kishte rënë pandinja, fjala e parë që tha ishte çubë me të dërguarin e Allahut. E harrova vetë ditën e thotë, nuk ka rëndësi çfarë ka ndodhur me mua. Çfarë gjeti profetin alayhiselam, si është ai në këtë moment, dhe nuk u qetësua derisa e pa me sytë e tij profetin alayhiselam të mirë shëndosh e mirë. Ta duash profetin alayhiselam për Omer radhiyallahu anhu, i cili ishte gatshëm të jetë gjithçka për të dërguarin e Allahut. Ai ishte drejtuar të dërguarit duke shfaqur besën ndaj tij me këtë fjalë. Betohem në Allah, thotë Omer radhiyallahu anhu, që unë të të dua më tepër se nëna e babain, të dua më tepër edhe se vetë ina, ja Rasulullah. Ta duash profetin alayhiselam për që Osman radhiyallahu anhu, i cili me gjithë në luftë me mekasit pranoi të shkonte në mesin e tyre e të rrezikonte jetën. Ta duash profetin alayhiselam, ashtu siç e donte Aliu radhiyallahu anhu, i cili pranoi të flinte në vend të dërguarit të Allahut alayhiselam në shtratin e tij, natën e Hijretit, ku mushrikët e papesë mos besimtarë ishin mbetur për ta vrarë profetin alayhiselam. Ta duash profetin alayhiselam si Sumerra radhiyallahu anha, e cila ku në Uhud shpërndahet nga një si dërguari i Allahut alayhiselam kishte rënë në shpër, nuk gjeti qetësi derisa mori lajmin tjetër se nuk ishte vërtet. Dhe kështu, ishte vendi i tretë i Hijretit. Plagët e Uhudit ishin ende të hapura dhe të thella. Një fis nga rrethinat e Medinës kërkon disa mësues që t'i mësoni fe e Kur'anit të sapo ndërtuarve në Islam. Kishte njerëz që kishin pranuar Islam dhe kërkoi mësuese të vinin e t'i mësoni fe. Ti mësoni kulturën e Islam, ti mësoni se çfarë është morali, ti mësoni se si respektohet nëna e babait, ti mësoni se si jetohet në bashkë.
dhe që mund të jetohet edhe pa luftë. Këtë dorë në atë njërë. Dhe pa tjetër që profetë A.S. nuk mund t'i thoshtë në jodhë. Kështuar i grupë, një grupë mësuesish, njësër. Gjatë rrugës ndalojnë një burim dhe aty sulmohen në papesim. Luftojnë për plasën dhe një pjesë britën. Njërë që të tonë, dhe këtë në medinë, dy mbetën në duar të armiqëtë, të cilët i marën të vetën për të shqitur sirojnë, tretë në asaj kohë. Dërta të dy, njëri që e Zeid ibn Thimne, pra dhe Allah muhanë, në musulmanë. Dhe për shkak të dyre për plasën dhe të atë hershme, disa njërës ishën dhe njëtë të luftë, ishën vëtetë. Ishën vëtetë si nga besimtarët, si nga mos besimtarët. Dhe mos besimtarët nuk e kishtë hapurë. Nuk e kishtë hapurë që babaj i ti, Umeje ibn Khalefi, kishtë dhe njëtë në vetë, në për plasën dhe vetë. Kështu i birë një Safuan ibn Umeje e bledhë njëri nga të dy musulmanët, cilë bledhë Zeid ibn Thimne. E bledhë atë vetëm e vetëm për ta sakrifikuar, vetëm për ta vrarë, sepse ishte për i besimtarëve, sepse i besonte Allahu, e për të marrë në këtë mënyrë, për të shuar atë ndjenjën e tij të hakmarrës. E bledhë dhe e qonë drejt për ta vrarë, për ta vrarë. Në atë momentin e fundit që përshkonin drejt varjes, Ebu Sufjani, një tjetër aty prezent, edhe mos besimtar në atë kohë e pyet Zeidin, personin që do të varej, a do të dëshiroje që në këtë moment ti të gjendesh pranë familjes tënde dhe këtu në vendin tënd ti ishte Muhamedi? Çfarë bëhet pyetje kritike të këndështrimit e një mos besimtari. Ti të ishe në familjen tënde kur të ngrohtë, pra të fëmijëve tu, me bashkëshorten tënde, me nënën e babait dhe vetën tënde të ishte Muhamedi alayhis salam, kjo çështje do të përfundonte. Që të gjithë ju do të ishe të bashkë, do të ishe të rehat, i thoshte. Por përgjigja e çuditë është pas e shumë. Habite, dhe aty vëre lartësim e Muhammedit a.s. Zeidi do kështu, jo të varet në vëndin tim, por nuk do të duroja asë që të ngulej në një gjem në këndën e ti të bekuar, ndërko që unë të qëndroja unë në prafën në pjesim. Êshtë e pamendush në këtë, dhe duhet Busufjani nuk ka se qëfar të tjetër. Vallahi nuk kam parë në asë vetë të botës në dashurin dhe ligit e tjilë. Ishte një dashuri jo materiale, ishte një dashuri shpirtërore për të njerëz. I bashkonin zemrat, i bashkonte qëllim. Ta duash profetin alayhis salam, do të thotë të bësh salavat e minimum, të bësh salavat e minimum. Të falësh namazet sunet që i ka falë. Të ndjekësh traditën profetike, sunetin e tij në përgjithësi. Por mbi të gjitha, dërgoj besimtarë. Ta marrësh atë për shembull në çdo fushë të jetës. Në çdo fushë të jetës po themi dhe kjo është idealja. Por në fakt si njerëzim në këto ditë që të gjithë ditë kemi rënë aq poshtë sa që nuk përkërkon më askush mirësjellje. Thjesht mjafton që ne mos të sillim luftë dhe kjo punë është rre. E përse mos ta duash profetin alayhis salam? Kur ai që nga dita e parë e deri në ditën e fundit të jetës tij, jetoi vetëm për të tjerë. Jetoi për umetin e tij, bashkësinë e tij. Lindi duke vendosur fjalën umeti, pra populli im, populli im, ky është halli i tij, njerëzit, populli im. Dhe kështu me këto fjalë për mua këtë jetë, sallallahu alaihi wasallam. Ju lutem Allahun të madhëruar, të bëjë nga njerëz të cilët e njohin me të vërtetë profetin sallallahu alaihi wasallam ashtu siç është, ashtu siç duhet. E veprojnë sipas traditës së tij, ashtu siç kërkohet. Sepse shumë thonë që e duan profetin alaihi salam, por nuk na sjellin atë që ai ka sjellë, sjellin gjëra të tjera. I lutem me atë që jemi nga besimtarët e sinqertë, pasi nuk u drejtë të mos ndajë as një gjë ajo. Amin.
ألا إن أحسن الكلام أبلغ النظام، كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد الكاملين كما أمر، نشهد أن لا إله إلا الله، نشهد أن محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. تعظيم لنبيه وتكريم لفخامة الشأن شرف صفيه. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك. Dërruar vëllezër e motra, kemi një lajmëri të shkurtër. Dobi si që dini, të hënën e kaluar përkonte me ditëlindjen e profetit Muhammed Mustafa a.s. sipas kalendarit anor. Dhe në xhamin e Tempelit, po ashtu edhe në xhamit e tjera, çdo vit është organizuar me lutje. Këndohet me lutje, këndohet Kurani, bëhen lutje të ndryshme, këndohen edhe ilahi të tjera. Inshallah, në do të vazhdojmë këtë. Dhe ditën e hënë, me lejtë Allahu Azza wa Jall, si gjithmonë, përpara namazit të drekës, do të këndohet në vludi e resimet në gjendën tonë. Lutëm Allahu Azza wa Jall, që ta arrijmë, ta kalojmë mbarë një herë, e që të fitojmë që harë profetit sallallahu alaihi wasallam me këto që drekë. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.